Qeveria ka miratuar këtë fillim jave projekt buxhetin për vitin e ardhshëm. Ministrja Financave dhe Ekonomisë Delina Ibrahimaj deklaroi se me këtë projekt buxhet synohet që të ndihmohen disa kategori. Ky buxhet do të vijojë të mbështesë energjinë elektrike, pra mos rritjen e çmimeve të energjisë elektrike për konsumatorët familjarë dhe për bizneset e vogla, dhe gjithashtu do të vijojë të mbështesë ato kategori të shtesave në nevojë në bazë të vendimeve që ne tashmë kemi marrë për të ruajtur të pandryshuar apo të afektuar sa më pak buxhetet e familjeve shqiptare, buxhetet e bizneseve shqiptare. Ibrahimaj u ndal edhe tek amnistia fiskale, ku qeveria është vendosur për ta çuar përpara, edhe pse nuk ka një datë se kur do të jetë gati drafti i ripunuar pas konsultimeve me ndërkombëtarët. Amnistia fiskale është një ligj krejtësisht i veçantë, i cili nuk është parashikuar në projekt buxhetin që neve sapo miratuam. Ne kemi thënë në mënyrë të përsëritur që ky është një ligj i cili është ende në konsultim publik me partnerët ndërkombëtar, me të gjithë palët e interesit dhe nuk kemi ende një datë për miratimin e këtij ligji. Këshilli i ministrave miratoi edhe disa ndryshime për menaxhimin e stacioneve të plazhit. Nga 1 nëntori do të hapen aplikimet për stacionet e ankorimit për mjetet lundruese.